Në fund të 2022-shit, qeveria vendosi miratimin e paketës së re mbështetëse për 1 milion individ në të gjithë vendin, të ndara sipas kategorive: pensionist, nëna kryefamiliare, punonjësit me uniform, bluzat e bardha, punonjësit e administratës e të tjerë. Po kjo pako e madhe prej 8 miliard lekësh do të shpërndahet vetëm për muajin janar dhe përfshin bonuse me vlerë të ndryshme për kategoritë përkatëse e i jepet qytetarve kesh në dorë. Në fletorin zyrtare, thuhet se shpërblimet duhet të tërhiqen brenda 36 muajve, përndryshe do të qëndrojnë në buxhetin e shtetit. Administrimi i fondeve buxhetore të shpërblimit të pensionistëve, caktimi i shpërblimit për çdo përfitues dhe pagesa realizohen nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore dhe Posta Shqiptare, si dhe bankat e nivelit të dytë, sipas të njëjtave procedura që zbatohen për administrimin e fondit të sigurimeve shoqërore. Nga pakoja e madhe anti-inflacion, 695.000 pensionist, 71.000 persona me aftësi të kufizuara dhe 57.300 familje me ndihmë ekonomike përfitojnë 8.000 lekë, ndërsa punonjësit e administratës që paguajnë më pak se 60.000 lekë përfitojnë 20.000 lekë, e ata që paguajnë mbi 60.000 lekë përfitojnë 10.000 lekë. Sa kaq, 6.700 gra kryefamiliare me ndihmë ekonomike përfitojnë 20.000 lekë nga pakoja e madhe për të lehtësuar plotësisht impaktin e inflacionit të luftës mbi konsumin e tyre bazë, tërsa punojnësit e policisë përfitojnë nga 10.000 lek. Në pakun e madhe të qeverisë, zjarë fiksit përfitojnë 20.000 lek. E në fakt, ne kemi ndjekur së bashku një material përgatitur nga stafi ju sa i përket pikërisht fokusit që do të ketë edhe pako e madhe. Nuk do të mbetemi vetëm me këto informacione, pasi do të kemi mundësi të shterojmë të gjitha pyetjet dhe detajet në përmjet bisedës në studio me eksperten e ekonomisë Riola Hoxha. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, kënaqësi të jemi bashkë për të folur sa herë vjen puna për temat e ekonomisë dhe mbi të gjitha kur vjen puna tek pakot e ndihmës, siç është edhe rasti konkret. Në fakt, si e vlerësoni ju si ekspertë 8 miliard lekë për 1 milion personë? 8 miliard lekë për pothuajse gjysmën e popullsisë që jeton në vendin tonë. E vlerësoj në kuadrin financiar, si një fund viti buxhetor në fund vitit 2022, u bë një balancim apo dhe një zbardhje e të ardhurave dhe shpenzimeve që ishin realizuar gjatë vitit ushtrimor para ardhës 2022. Dhe në kuadër të dy krizave dhe tri krizave të njëpasnjëshme që ka pësuar vendi ynë, nga bilanci rezultoi që për sektor të caktuar, ku fondet nuk ishin prioritare dhe nuk ishin shpenzuar, u gjykua që të jepeshin në formë dhurate për kategori të caktuara që duket sikur dhe nga relacioni shpjegues kanë prekur të gjitha shtresat e shoqërisë, nga niveli më i ulët deri në nivelin mesatar të pagave buxhetore në institucionet shtetërore. Madje në kategoritë me çfarë vlerash janë prekur dhe konkretisht cili status i nënpunësit civil në administratën shtetërore është prekur dhe sa ka përfituar ai, por duhet të theksoj që nga kjo kategori të gjitha emërimet me karakter politik apo me status politik janë përjashtuar. Konkretisht e filloj me ata që kanë kontributin më të madh në vend dhe që her pas here gjatë kohës të krizave janë shpërblyer apo indeksuar nga qeveria shqiptare, edhe pse unë kam thënë gjithmonë që vlera është modeste dhe her pas here duhet të ketë një rritje të konsiderueshme deri sa të shkojnë në vlerën që pensionistët meritojnë vërtet. Është një numëri konsiderueshëm i pensionistëve që kanë përfituar një vlerë prej 8.000 lekësh të reja që është dhënë në formën e bonusit përveç indeksimeve që janë bërë, por dhe gjatë vitit 2023 është parashikuar që me mbledhjen e taksës së jashtëzakonshme në muajin prill të energjisë elektrike, këto të ardhurat do të rishpërndahen përsëri për këtë kategori të pensionistëve. Por jo vetëm, është të përfshirë në paketën e 8 miliard lekëve që ju thoni, shumë mjek, mësues, infermier, gjithashtu janë përfshirë nënat në nevoj, kryefamiliaret, janë përfshirë familjet me statuse ushtarake, policët, oficerët, gjithashtu dhe kategoria që unë e kam shumë në qendër të vëmendjes, ata që janë jo me shëndet të plot, paraplegjikët, tetraplegjikët dhe me sëmundje të tjera bashkëshoqëruese që nuk e kanë vetë
vetëm në periudhën e fund vitit, kur nga bilanci i të ardhurave dhe shpenzimet të një shteti të projnë lek, por duhet të jenë të parët në listë, në kokrizash ose jo, kur hartohet një buxhet, pjesa që ka probleme shëndetësore duhet të ketë përkraje akoma më të madhe nga shteti shqiptar. Dhe shumë mirë bëhet që ka përkraje her pas here, por më ngacmoj pak në fillim të fjalës tuaj, kjo ndarja, po thuaj se gjysma e popullsisë shqiptare përfiton nga kjo pako e madhe. Pra, në përmjet kësaj, ne mund të kuptojmë që kemi një ndarje, gjysma janë shumë të pastur dhe duhet kontribuojmë për ata cilët janë në nevoj, apo ka dhe lehtësira të tjera që u ofrohen nga qeveria këtyre gjysmave që nuk përfitojnë nga pako e madhe? Ju mund të gjykoni që pjesa në kokapitalizmi është postulati që duket se shkon për shtat në tri krizat që po jetojmë dhe jo vetëm shqiptare, që të varfrit të bëhen më të varfër dhe të pasurit të bëhen më të pasur. Por nuk është rasti konkret. Rasti i referohet thjesht një vlere e cila alokua nga qeveria shqiptare, pasi në disa sektor që nuk ishte menduar si prioritar, nuk ishin shpenzuar. Pra është bërë një korrektim i të ardhurave dhe që këto fonde të mos digjeshin, sepse nga njëri vit në vitin tjetër, nëse fondet e buxhetit shtetror nuk përdoren, nuk shkojnë në funksion të atyre që janë parashikuar në buxhetin e atij viti, atëherë sipas rregullit të buxhetor, sipas ligjit financiar, digjen ose pra hyn në vitin paraardhës të buxhetit që miratohet. Por në këtë periudhë që ishte kohë krizash, u prekën pothuajse dhe unë mund të listoj të gjithë punonjësit e administratës shtetërore, madje dhe sanitaret, puna është nderë dhe lavdi, nuk e theksova madje dhe sanitaret për thënë që zonjat morën një shpërblim, por sipas hierarkisë menaxheriale dhe sipas hierarkisë së nivelit të pagave, duke filluar nga sanitaret dhe këtë herë ligji financiar kishte një përjashtim. Të gjithë drejtuesit që supozohet dhe sipas ligjit mund të jenë me emërime politike, nuk e kanë përfituar këtë bonusin e fund vitit apo pakon e madhe. Pra, drejtorët ekzekutiv të emëruar në institucionet shtetërore kanë qenë të përjashtuar. Dhe rojet sanitare dhe të gjitha kategoritë tjera të hierarkisë më të ulët në çdo sektor shtetëror, këtë herë për herë të parë nga të gjitha qeveritë së bashku që prej vitit 1990 kanë përfituar një bonus, ndoshta edhe më parë kanë qenë forma të tjera të shpërndara në formën e pagës së 13 dhe është korrektuar ligji i pagave apo forma e shërbimeve. Paga e 13 pothuajse është harruar zonja Hoxha, por gjithsesi. Po, meqense jo, më duhet ta theksoja, meqense bëra një analizë makroekonomike dhe thash nga viti 1990, duke përfshirë të gjitha qeveritë bashkë, dhe ato të maxhorancës aktuale dhe të opozitës aktuale, pavarësisht të liderëve e drejtuesve, unë mora në këndvështrimin financiar të gjitha. Megjithatë, zonja Hoxha, në raport me pagat që këto persona kanë, pra për kategoritë përfituese. Sa do t'i ndihmoj pikërisht kjo paket? Sepse në shumë raste ty mund të ndihmoj shteti, por ndoshta në raport me pagën që ti ke, ajo ndihmë që të vjen, le të themi, mund të jetë edhe pa përfillshme. Në rastin konkret, sa do t'i ndihmoj vërtet? Në kohë krizash, rasti ideal dhe kushtet optimale që të ndihmonin qytetarët dhe të gjitha këto kategori që janë përfshirë të paktën në pagën e madhe, por pakoja vjen e bashkangjitur edhe me dy paketat e tjera sociale. Por po të analizojmë vetëm pakon e madhe, kushte optimale do ishte nëse çdo muaj të njëjtat kategori ose të kishin një normë të lartë të ndjeshme që ishte në korelacion të drejtë dhe me rritjen e çmimeve që të përballojë kriza, dhe ky është rasti ideal dhe për Shqipërinë nuk qëndron, që rritja e pagave, rritja e pensioneve apo qoftë dhënia e uave apo e ndihmave financiare të shkojë paralel me të gjitha kushtet negative që sjell kriza apo të shkojë paralel me rritjen e inflacionit dhe me rritjen e nivelit të përgjithshëm të çmimeve. Ktu të qëndrojmë shtrembër dhe të flasim drejt. Ne pavarësisht indeksimit të pagave, pavarësisht indeksimit të pensioneve, pavarësisht mosrritjes së çmimit të energjisë elektrike dhe mbajtjes së pesës së madhe nga shteti për familjarët dhe bizneset, përsëri këto vlera për cilët biznese? Për bizneset e vogla, pasi 7600 biznese janë në treg të lirë dhe çmimin e marrin sipas bursa. Ka një vit që nuk i mbron më qeveria. Kur thash bizneseve, nuk doja të thoja të gjitha, por për ta vazhduar fjalin deri në fund, bizneset e vogla
dhe familjet shqiptare, duket se dhe nëse do të ishte rritur akoma më tej çmimi energjisë elektrike, do të ishin akoma më të përballueshme çfarë do lloj ndihmash që të jepeshin. Për të folur realisht se si një buxhet familje e përballon të ardhurat dhe shpenzimet në muaj, por nga ana tjetër duke patur parasysh dhe kushtet financiare të qeverisë shqiptare, mundësitë financiare të kësaj të fundit që vjen nga tre kriza të njëpasnjëshme që nuk kanë qenë vetëm kriza si Tërmeti që ka qenë një krizë e brendshme e Shqipërisë, por kriza të importuara nga këto efektet globale që tashmë dihen të mos bëjmë në përsëritje të luftës Rusi-Ukrainë, patjetër që janë për të vlerësuar, por nuk e mbushin të gjithë hendekun që krijon niveli i lartë i përgjithshëm i çmimeve. Janë për të vlerësuar dhe shqiptarët, qytetarët shqiptar i presin këtë ndihmë dhe këtë mbështetje nga qeveria në çdo moment që ka krizë. Ju përmendët që për fatin ton të kesh, kemi kaluar tre kriza. Kjo jo vetëm për Shqipërinë, se pandemia nuk ka prekur Shqipërinë, edhe lufta në Ukrainë nuk ka ndikuar vetëm Shqipëri, po është në rang global. Ne kuptoj. Pra duke patur parasysh pikërisht këto dy kriza globale, po edhe ajo që shënoi për fat keq edhe tërmeti 2019-s, u bën tre fatkeqësi, cilat zë kështu pesh në vendin ton. Pse pikërisht tani? Pse nuk u dhan, nuk u alokuan këto ndihma gjatë kohës që ka ndodhur këto kriza? Sepse dhe atëherë kishin nevojë qytetarë shqiptarë. Më lejoni të përmend që nga pandemia, Tërmeti me buxhetin e vitit 2022 për të gjitha kategoritë në nevojë, duke përfshirë një pjesë të veçantë dhe një ministri të veçantë, një strukturë të veçantë që u ndërtua për fondet e rindërtimit, ndërsa pjesa tjetër janë përqendruar 51 miliard lek për të gjitha shtresat që kanë qenë dhe në vitet e mëparshme të parashikuara në buxhetin e shtetit. Ndërkohë ju thoni pse është në pikërisht në fund vit. E para ta marr arsyeën pak më soft, po ndoshta dhe në fund vit njerëzit kanë kaluar tri kriza ekonomike të njëpasnjëshme, është gjykuar që nga ana psikologjike qeveria të mbajë më pranë me vlerat që ka akorduar, sepse është fund vit dhe domosdo bëhemi më të butë me rastin e festave të fundit. Pra ne nuk duhet na shkojë mendja që kjo mund të jetë për qëllime të fushatës zgjedhore. E dyta dhe jo më pak e rëndësishme është se bilancet, jo vetëm për qeverinë, por për çdo biznes dhe për çdo institucion shtetëror bëhen në fund vit. Pra me miratimin e ligjit për buxhetin e vitit 2023 bëhet dhe parashikimi i fitimeve, i të ardhurave dhe shpenzimeve të vitit 2022. Duke qenë se viti 2022 kishte një rritje të përgjithshme të nivelit të çmimeve, çka do të thotë më shumë të ardhurat të arkëtuara në buxhetin e shtetit dhe të gjitha fondet të ardhurat që nuk u përdorën, së bashku me ato që u depozituan nga kjo rritje e nivelit të përgjithshëm të çmimeve, u menduan që përsëri pas dy paketave në formën e një paku për festat e fund vitit të shpërndaje jo në disa kategori të caktuara, por pothuajse në pjesën më të madhe të çdo statusi në institucionin shtetëror, përfshir postet politike apo drejtuesit ekzekutiv që supozohet që kanë paga në nivele më të larta. Pyetja e tretë që ju mendoni që ka të bëjë me fushatën elektorale, më duket se është pak larg fushata elektorale dhe lufta, pandemia apo bilanci fund vitit, për fat të keq po përkojnë me zgjedhjet e 14 majit, po jo domosdoshmërisht do transfert apo çdo e ardhur kaluar qytetarëve dhe jo vetëm e qeverisë shqiptare nuk mund të mendoj që në një periudhë relativisht të shkurtër 3 mujore të jetë adresuar për qëllime elektorale. Okej. Faleminderit shumë zonja Hoxha që ishit me ne.